Pra, vendimi i gjykatës së sotme i shkallës së parë për krimet e rënda Tiranë është një instrument ekstra procedural, në kundërshtim të plot me ligjin procedural penal dhe nuk është rastësi që ditën që ne kërkuam shuarjen e masave të sigurimit për Safet Bajrin, Ilir Bajrin, Deni, Ismet Idrizi dhe Asmer Bilali, kjo gjykatë cakton katër masa të reja, të cilat vetëm të reja që nuk mund të quhen. Në eksperiencën tonë profesionale, mund të themi me bindjen të plotë që dosja Bajri dhe për të mbrojturit prej neve, Safet Bajri, Ilir Bajri, Ismet Idrisi dhe Asmer Bilali, është një fluskë sapuni dhe Prokuroria e shkallës parë për krimet e rënda Tiranë e di poshtë aq mirë sa neve që kjo fluskë sapuni do të plasë në momentin e parë që çështja do të gjykohet në themel. Sapuni nuk përqendrojnë akuzat, jo vetëm, nuk janë akuzat të reja. pra, jo vetëm që nuk janë akuzat të reja, por janë të njëjtat shkaqe për të cilat është dhënë në vendimi i masës së sigurimit në datën 21 shtator të 2018-s. Dhe pasi është shuar masa e sigurimit, nxirret një masë e re me qëllimin e vetëm për të mbajtur të paraburgosur dhe për ta zgjasur sa më shumë që të jetë mundur afatin e hetimeve dhe për pasojat të dyshuarit të qëndrojnë në arrest në burg. Çfarë qëndrimi mbajtën të pandehurit në seancë? A kanë folur dhe çfarë pretenduan? Më falni. Ata pretenduan pa ligjshmërinë, normalisht ishin dakord me avokatin dhe pa shkelur edhe sekretin hetimor, ata pretenduan pa ligjshmërinë e këtij vendimi. Sa u vendos nga gjykata dhe kush masa u ndryshuan? Në dijenin ton me sa dëgjuam dhe pa shkelur në një për të hetuarit Behar Bajri, Safet Bajri, Ilir Bajri, Ismet Idrizi dhe Asmer Bilali u la në fuqi, pra vazhdimi i masës së sigurimit arrest në burg. Po Jorida Murati u vendos arrest shtëpie dhe të tre persona të tjerë në hetim që ishin me arrest shtëpie u zvendësua në detyrim paraqitje. Fol për një person, për të Jorida Muratin, e cila ka marrë pagën si kjo në kuadrë të akuzës të re, në fakt, avokat. Që ndonë e vërteta dhe qërë të dojë? Ajo nuk është e mbrojtur prej meje dhe unë nuk jam i autorizuar që të japë shpjegime mbi atë shtetë asaj. Po qëfar pretendoj i mbrojtur i prej ju, sepse aji është aji person që të akuzohet që ka ushtruar presion për mbajtjen e saj në punë? Jo, nuk është imbrojtur. Pra, ajo ka lidhje me Beharin, jo me Safetin. Ata janë ndim gjaxhallarës, ka lidhje. Ndërkohë, Safeti pretendoj me të drejtë që po mbahet pa drejtësisht në ambientet e paraburgimit. Edhe argumenti është jo më larg se ditën e djeshme, masa e sigurimit, arrest në burg, e ka humbur efektin e saj për shkak të kalimit të afatit 14 mujor, të vendosur më herët nga kjo gjykatë. Pra kjo gjykatë zbaton dy standarde. Po përderisa kemi akuzat të reja atë avokata, nuk i bie që edhe vetë prokuroria të kërkojë në mënyrë të drejtë edhe për rikërjen e... Në rast të parë nuk kemi të bëjmë akuzat të reja, po me dyshime, dhe në rast të dytë nuk janë dyshime të reja. Këto dyshime janë vendosur që në themel të vendimit të datës 21 shtator. Sigurisht që po. Faleminderit. Faleminderit.